cila ka filluar të shkruaj letra për babajnë e saj të ndjerë Klodian Tanushin, ushtaraku që ndëroi jetë së bashku me nëntetaren Zarife Asanaj, gjatë shpërthimit të një mine në Letoni. Edhe më tha mami, tha, bëjmë zemër, se zemër është shumë formë një, po ta bëm vetë, nuk ashtu, dhe të majtë dorën, për 10 minuta, vetë ku shonë më mbyllit derën, ja që më babi tha letrën, kështë që ke fotografia dhe, ka 2 muaj më shumë që aty së pranun që ta eqë, e ka më shumë zemërë. Zemërë, zemërë për babi. Do bli tjetër ty, tha, unë ja dha shë babit letrën. Në përditorin e ngjarjes i ati, Basriu edhe ai një ish ushtarak, kujton takimin e fundit me të birin, kur po e përcilte në misionin e radhës. Mirë po, prindi e parandjeka fatkesin. Unë që ditën që e kam përcjellë, se kjo ka qenë 3 misione. Shikoj që ato dogorata atje, në çdo mision ka 2 dogorata ka morë. E kam përcjellë pa probleme. Herën e fundit e kam përcjellë me shumë lotë. Kam qasi fëmijën. Problem da me ta. Pse? Ja, pikrisht kjo, pse, sepse, zemra prindrit e ndjen. E ndjen. Se shfortun, po jo frohat. Familjet e të dy ushtarakve të vrarë në detyr, me gjithkohën që kalon nuk janë në vetëm, dhimbja ndahet me miqt. Shikoni pakat tabelen atje, që është e shkrujtur. E është një mesazh nga Hajir Kalemi, nga Fjerë, një plak 80 vjeçar. Ka shkruar homash për djalin tim. Nuk e njohim fare. Është shumë i pikëlluar për ngjarjen tonë. Po kështu, një grup lab ka bërë një këngë për të dy, për Klodianin dhe për Zarifen. Dëshmori Zarife Hasanaj, prindrit i kanë lënë një dhomë, ku fotografitë e kapelet ushtaraki që ajo mbante për këdhelen nga ëma. Kishte planifikuar t'i surprizonte prindrit, duke ju prezantuar të dashurin që hyri në shtëpinë ushtarakes pas vdekjes së saj. Ku je, ma moshoj, thoshte. Si s'po ma hap telefonin, ka rrugulloj shpinë, se vjen ti dhe kje gjanat për para. E disha se jom ka përgatitna për ardhjen për gëzimin se kthehet, për datlinjen e sajna, për nërimin e nishanave. Njerëzit më kanë ngushëllu edhe më kanë lecu edhe imjen dhe jam krenar për para saj. Familjarët e të dy dëshmorve bajnë gjithashtu si kujtim uniformat që ata kishin veshur ditën e fundit të jetës. Kjo majtë është kapelen, se e pava edhe nuk e heqë, sa të jam gjallë. Tha, po tjetër gjithë që do, thash duhet dorezat, thash edhe gjupin. I shikon shvesht të rejë? Mi se më thomë gjumë, në këta në imë nën kokët të kërbatit. Ja shtekut këtu.